Policia dhe Prokuroria e Elbasanit vjojnë hetimet për zbardin e atentatit me snajper në dajardian qapjes, ndërsa janë shëqëruar rrët 20 persona që dushohet se mund të kendjeni për një arjen. Gjithashtu janë marrë dëshmi edhe nga disa persona që panojnë në zonën e fush mbretit. Jo më larkë se 500 metrë nga vendi ku dojgjë makina që dushohet se u përdor nga autorot, janë të vendosura disa banesa, banorët e të cilave janë marrë në pyetje. Nga jetimet e deri të anishme, dyshojët se kanë qënë të paktën tre personat të veshur me maskat të cilat kanë zbritur nga makina që më pas e dhe në kraun e kundur të rrugës, si për të humë për gjurëmët, ata janë larguar me një makin tjetër. Dërko, grupi e është duke këqyrur edhe pamjet nga kamerat e siguris të sekuestruara një dit më parë. Pista të jetimit për njari e në betin ato të për të vjetra me sfiseve në Elbasan, si dhe prishës ndu një pazari për aktivitetet kriminale. Pre më shumë se një dekade për në këtë qytet kanë shënuar djetra viktima, ndërsa pjesa me madhe atentateve janë pa utorë. Atentatin dhe jardian qapjes ndodhi rrethorës në në të mëngjesit të sëhënës pram banesës të ti në lagjën e minë matragiu, ku dyshohet të është qëlluar me snajper. Qapja mori një plumë në shpatull dhe ndodhet në gjendit të stabilizuar në spitalin e traumës, ndërsa ky është atentati i tre të cilit i mbjeton.